Edhe pse ka ndodhë këto sene, respektin që e kom pas për gjelën, s'muj me largu, edhe apet, nërma që më di keq, po apet më ka afru, apet ka thonë hajde kadri, hajmë bashk, hajde kadri, dhe më thonë së më ka largu hiq. Edhe tash a janë keq këptu, vlo vjem, edhe gjelës së di, po atë respekt që ma ka dhonë këtu mrena, do më thonë i pari o kënë gjelo, që ma ka dhonë atë respekt, edhe që ma jep akoma, s'muj me muhu, s'muj me, s'ka shansë me thonë diçka kundër gjelos, nuk muj. Cili me ndonë që ka mujtë me qenë qëllimi që gjelo ta ka jopë ty këtë informat? Pra po flasim për një informat, kogja serioze, që ty t'ka bu me undishëm keq, t'ka bu me pas një frikë shumë të madhe, sepse është diskutu që jetu e humë kujdestarin e vajzës tonde. Tash, nështë pëndjet keq gjelo, nësi thëm këto fjallë, po besoj që ka pas për pjesën e lojës, për mu largu une, edhe nështë mu largu edhe Marsella, për me fitu. Po apet. Okej. Okay. Është mendim, edhe pra thëmë, mos ndihet keq, pra, është një mendim. Pra, ti pas ke dyshime që gjallë, krejtë këtë punë pas ka bu për lojë, që ty me të nëzirë nga shpia, me nëzirë prej lojës, po ashtu me këtë pjesë me e hek edhe Marsella. U konë një mendim, dhe me thënë, kur ka ndodhë të sene, edhe kur kom fërë me vlovin, i kom pas të mendime. E kuptaj. Po prapë si prapë. Cila ka qenë informata që ta ka dhëmë vlovë? Qka të ka thonë në telefonatën që e ke pas me vlovën gjatë kohës që ke qenë brenda shpisë? Po tash ato fjallë që mi ka thonë gjelë, që je ka delë shumë keq jashtë. Po. Edhe tani ja ka nisë që më ka thonë mu, o kadri, une po dalë jashtë. Edhe une automatikisht e kom thonë, nëse delë ti dalë edhe unë. Edhe mas i kom folë me vlovin, vlovin mi ka thonë sendet ndryshe. Okay. Do me thonë, ka thonë që une gjelës i kom thonë. Që mëse nëzjerë kadrin jashtë, po lene të lujet deri në fund që ashto. A del mirë, a del keq, lene, që kalon gjithë shka për këtë emision, lene, let dale që dale, lene let a qëtë deri në fund. Okej. Okay. Edhe informata gjallës për ty ka qenë që vlajët i ka thonë gjallës që ti me lonë garen se jetu dalë shumë keq. Po. Gjallë. Po ardisa. Ty fillëmesh që shpo të bënë më undi fakti që nuk ka besim o kadriu për ty. Ardi sa unë e kam thonë që të mprajmë, edhe që të prajmë e thëmë. O gjela nuk shpif, pa e dit një sen, nuk i qëzve fjallë të kota, që të arrit një sen une, së unë e me dash me arrit, e arriti pa shpifje. Po. Po. Une, ndoshta më ka kuptu keq vla i vetë, ndoshta unë e kam kuptu ata keq, po që shumë ka thonë edhe ja thëmë. Edhe kur dalë piktunit, unë nuk e... Qka po supozën ti që t'ka thonë vlau i kadriot, që me sa duket këtë keq kuptu? Qera ardi, sa une, kur më ka thirën vlau i kadrijes,